nderuar Zoti Kryetar Mark Qehaja, të nderuar ambasador Frymëzimi Sufaj, konsuli përgjithshëm i Republikës së Kosovës këtu në New York, të nderuar ambasador William Walker dhe antar të kryesisë, përshëndetje bashkëdhetar dhe antar të shoqatës shqiptaro-amerikane Skënderbej, gëzuar 13 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Unë jam Kozeta Zylo, antare e shoqatës dhe do të moderoj këtë aktivitet të rëndësishëm të shoqatës me rastin e 13 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Ndonë se bota është izoluar nga pandemia botërore COVID-19, shoqata shqiptaro-amerikane Skënderbej po e mund COVID-in dhe është për të admiruar që nuk e ka lënë aktivitetin e saj duke e realizuar në përmjet platformës në online. Aktiviteti do të filmohet dhe transmetohet në media televizive nga televizioni Alba Live me drejtor dhe producent Zotin Qemal Zylo. Për para se të fillojmë programin, do të shfaqim në ekran para jush një video nga deklarata e shpalljes së pavarësisë së Kosovës në Parlamentin e Kosovës më 17 shkurt në vitin 2008. Gëzuar të gjithë. Taj kryeministrin e Kosovës, Zotin Hashim Saqi, që ta paraqet propozim deklaratën e pavarësisë. I nderuari Zoti Kryetari i Kuvendit, i nderuari President, të nderuar deputet, të nderuar mysafir, nderuara familje Jashari, nderuar familje Rugova, faleminderit Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Respekt. Tani, me lejoni që duke ndjerë rrahje të zemrës së të gjyshërve tan, në veshët tonë, unë me nderin dhe privilegjin më të madhë, do të lexoj deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Deklaratë për pavarësinë e Kosovës. Të mbledhur në mbledhjet e jashtëzakonshme me 17 shkurt 2008 në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Duke ju përgjigjur thirrjes së popullit për të ndërtuar një shoqëri që respekton dinjitetin njerëzor dhe afirmon krenarinë dhe synimet e qytetarëve të saj, të zotuar për të përballur me trashëgimin e dhëmshme të së kaluarës së afërt dhe në frymë të pajtimit dhe të faljes, të përkushtuar ndaj mbrojtjes, promovimit dhe respektimit të diversitetit të popullit tonë, duke riafirmuar dëshirën tonë për të integruar plotësisht në familjen euroatlantike të demokracive, duke vërejtur se Kosova është një rast i veçantë që del nga shpërbërja jo konsensuale e Jugoslavisë dhe nuk është precedent për cilëndo situatë tjetër. Duke rikujtuar vitet e konfliktit dhe dhunës në Kosovë, që shqetësuan ndërgjegjen e të gjithë popujve të civilizuar, duke qenë mirë njohës që gjithë botës që ndërhyri me 1999, duke hequr në këtë mënyrë qeverisjen e Beogradit mbi Kosovën dhe duke vendosur Kosovën nën administrimin e përkohshëm të Kombeve të Bashkuara, duke qenë krenar që Kosova që atëherë ka zhvilluar institucione funksionale shumë etnike të demokracisë që shprehin lirisht vullnetin e qytetarëve tanë. Duke rikujtuar vitet e negociatave të sponsorizuara nga ndërkombëtarët ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës mbi çështjen e statusit tonë të ardhshëm politik, duke shprehur keqardhje që nuk u arrit asnjë rezultat i pranueshëm për të dyja palët përkundër angazhimit të mirëfill të udhëheqjes kosovare dhe rolit të rëndësishëm ndërkombëtar, duke rikonfirmuar se rekomandimet e të dërguarit special të Kombeve të Bashkuara presidentit Mahdi Ahtisaari të ofrojnë Kosovës një kornizë gjithëpërfshirëse për zhvillimin e saj të ardhshëm, janë në nivë me standardet më të larta evropiane për të drejtat e njeriut dhe qeverisjen e mirë.
duke qenë të vendosur që të shohim statusin ton të zilu në mënyrë që të jipet poplit ton qartësi për të ardhmen dhe të shkot për te konflikteve të se kaluores dhe të realizot potenciali plot demokratik i shoqërisë son. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bën sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën, ne, udhëheqësit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Fjallën e hapjes e ka kryetari i Shoqatës Shqiptaro-Amerikane Skënderbej, zoti Mark Qehaja. Pavarësia e Kosovës, ngjarje madhe historike. Të ndëruar zonja e zotrin, i ndëruar zoti Vidjak Vokër, ish ambasadori e SBS në Kosovë, që me ndërëndësimin botërorë të masakrës në Qakut, hapi rrugën e bombardimeve të natës miki përjeshtëm i shqiptarëve, heroj luftës Kosovës. Zoti David Tubjolo, gjithashtu një mik i madh i shqiptarëve, Lizbën dhe Vestesër Pankri. Zoti Frymëzim Sufaj, konsulli përgjithshëm i Kosovës në New York, zoti James Mandel, avokati i shoqatës dhe mik i respektuar. Në 13 vjetorin e shpalljes pavarësisë Kosovës, shoqata shqiptare amerikane Skënderbej uron të gjithë shqiptarët ndëtrojë teknike e shqiptarët të nëmonë botës, gëzuar Kosovë. Gëzuar shqiptarë ku do që nëllën. I lumëpër që këte urime bëjnë nga shtetet e bashkurat Amerikës, shteti cili u gjendë për kra Shqipërisë në kohet më të vështirat e existencës saj, që ishën vitin 1919-1920 që presidenti Wilson do të mërë të vendimin për mos lejimin e coptimit Shqipërisë, e derin ditet e sot me përkraja shtetet e bashkurat Amerikës ka qenë eksistenciale për kombin tonë. Të dashur miqë, sot Kosova feston gjarën më të rëndësishme të historinë saj dhe gjithë shqiptarve shpallin e pavarësisë. Pas shpalljes e pavarësisë Shqipërisë, shpallja pavarësisë Kosovës me 17 shkull 2008 përbën një gjarje të madhe historike, me të madhe historike në realizimin e endës shekullore të shqiptarve. Për të ardhur deri tek pavarësia Kosovës i është dashur të përballet me armiq të shumtë. Ajo ka mbijetuar dhe ka sakrifikuar gjithçka për lirinë. Luftrat dhe qëndresa heroike e shqiptarëve në shekull më të gjallë të këta shpresën e lirisë. Historia nuk është treguar dashamirëse për Kosovën. Shto këtu prishtjen e marrëdhënieve të Shteteve Bashkuara të Amerikës nga regjimi komunist në Shqipëri, e luftës së hapur ndaj pranimit, e cila përkeqësoi me tej situatën, kështu që Kosova nuk ishte me mbështetjen e shtetit tonë, ajo mbeti vetëm përballë armiqve të egër e mizorë. Pas shkërbërjes së ish Jugoslavisë, Serbia zbatoi një politikë të represionit e apartheidit kundër popullsisë në Kosovë, nëpërmjet pushtimit ushtarak e policor e dhunës barbare që ushtrojnë ndaj tyre. Ajo shfuqizoi edhe ato pak të drejta që shqiptarët kishin nga kushtetuta e vitit 1974, hoqi autonominë dhe e shtroi Kosovën në një pjesë Serbisë. Kjo dhunë policore barbare e ushtrisë dhe paramilitarëve serb u kundërshtua ashpër nga popullsia shqiptare. Në vend shkruajnë protesta të fuqishme të cilat bunë lëvizje kancelarisë pranimore. Pavarësia e Kosovës ishte kurorëzimi i përpjekjeve binjerëzore të shqiptarëve kundër gjenocidit, shfarosjes serbe, luftrave të egra ballkanike që synonin zhdukjen e pastrimin etnik të tyre. Nga regjimi me gjakatar në botë i Slobodan Miloševićit kasapi Ballkanit. Pavarësia e Kosovës është vepër arkitektit të saj doktor Ibrahim Rugova. Zgjidhja me e mirë është Kosova e pavarur do të theksote, a i thuri adrën të shqiptarët e Kosovës, duke shëndruar këtë në një kauz dhe e gjerë kryesore të shteteve të bashkurat Amerikës dhe komunitetit evropian. Në themelët e pavarësisë Kosovës është gjaku dhe sakrifica e mirë e luftëtarve të lirisë dhe komandantit saj legjendar Adem Jashari, simboli ndritur i luftës për liri dhe dinitet kombëtar. Ushtria shlirimtare e Kosovës me bitë e bijat e saj, me shpirt heroike të palë kundër për lirinë e Kosovës u angazhuar në luftë për të shliruar popullin e tyre nga rezimi kriminal e mizor serb, duke shënuar kështu një nga faqet më të drejtura të historisë së kombit tonë shqiptar. Po mbi të gjitha, pavarësia e Kosovës nuk mund të realizojë pa rolin përcaktues të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe mbështetjen e fuqishme të Shteteve të Mëdha pranimore.
Me datën 24 mars 1999, presidenti amerikan Bill Clinton urdhëroi ndërhyrjen ushtarake të forcave të NATO-s, e cila në operacionin e saj 78 ditorë në Kosovë dha fund gjenocidit serb. Me datën 20 në ndërhyrja ushtarake e NATO-s i parapriu lajmi masakrës së Treçakut, e cila sensibilizoi opinionin ndërkombëtar për krimet e Serbisë. Ambasadori i OSBE-s në Kosovë, zoti William Walker, do të deklaron të gavendin ngjarjes në Reçak se nga ajo që pash, nuk uroj të përshkruaj ndodhin si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Kjo është ngjarja më trishtuese në jetën time. Mirënjohje për jetë zotit William Walker, për kontributin e tij historik në luftën e Kosovës, për denoncimin e qartë të prerë që i beri krimeve serbe në Kosovë, me të drejta i cilësohet nga të gjithë shqiptarët si heroj luftës Kosovës, hero of Kosovo varë. Varësia u shpallë me datën 17 shkurt 2008 nga kuvendi Kosovës. Një ditë pas shpallës pavarësis me 18 shkurt 2008, shtetet e bashkurat Amerikës një zyrtarisht Kosovës si shtetit pavarë. Krimi disa shtete vëndare të OKB-s për pavarësin e Kosovës vazhdo të jeti ndarë. Disa prej tyre me popullsie e kombe të ndryshme e problemet e tjera të brendshme hezitojnë të njohin pavarësinë e Kosovës. Serbia dërgoi në gjykatë ndërkombëtare drejtësisë ankesën për shpallin e pavarësisë së Kosovës, kërkesë e cila natyrisht u hodh poshtë. Serbia e mbështetur nga Rusia nuk ka mbështetur asnjëherë, nuk ka rreshtur asnjëherë të pengojë njohjen e Kosovës dhe të mos ia bllogëri për krimet e barbarizmat e kryer në Kosovë. Për 13.000 vdekur e 1 milion shqiptarë të dëbuar me dhunë, nga troje dhe vendbanimet e tyre për masakra njerëzore, vrasje, përdhunimet, për zhdukjen e qindrat e tjerëve e tjerë. Shoqata shqiptare amerikane Skënderbej ka dënuar me ashpërsinë më të madhe krimet e shfarosjes dhe gjenocidin serb kundër popullsisë së pafajshme të Kosovës. Këto politika antishqiptare të Serbisë kemi denoncuar në çdo tubim takim me përfaqësues të rëndësishëm që mbrojnë çështjen shqiptare me miqtë të Shqipërisë. Në konferencat tjera aktivitete që kemi zhvilluar, shoqata jonë me përfaqësuesit e saj ka marrë pjesë në një nga seancat dëgjimore në Kongresin Amerikan për dënimin e krimeve serbe në Kosovë. Kemi shprehur qëndrimet tona mes prononcimeve e intervistave në media shtypën e shkruar, veçojmë këtu radio televizionin shqiptar, radio televizionin Dukagjinin, gazeta Djeli, që gjajmë rastin të falenderojnë drejtuesit e tyre e të emisioneve për hapësirën që na kushtojnë. Një falenderim të përzemërt për radio televizion në Alba Live, e drejtuesit e tyre dinitoze profesional Kozeta e Çembarzylo, që na janë gjetur në çdo rast dhe kanë mbështetur punën tonë pa rezerva. Komuniteti ndërkombëtar e Shtetit të Bashkuara të Amerikës kanë punuar për ulje të tensioneve midis Kosovës së Serbisë dhe arritjen e një marrëveshje të përbashkët. Pas shpallës së pavarësisë, Kosova ka bërë një punë të jashtëzakonshme për ndërtimin e institucioneve demokratike, të garantimit drejtave të lirive të pakicave me reformat e nërmora synon të zhvilloj ekonomin e të rrismi të qenin e qytetarve të saj. Në këto 13 vite, Kosova është shëndruar në një faktor paqe e stabiliteti në rajonin e Balkanit si një shteti pavarur e demokratik. Ajo e që në sigur drejt antarësimit në NATO e bashkimin Europian. Kosova kremton sot 13 vjetorin e shpadës pavarësis pa drejtuosit kryesor të ushtrisë lirimtare të Kosovës të cilet po përbadhen në tribunalin e Hagës si që kanë deklaruar ata vetë, po paguin çmimin e drejt e lirisë. Shoqata shqiptare amerikane Skënderbej ka qenë dhe mbetet konsekuente qëndrimet e saj për sa i takon thirrjes në gjykatë e Hagës së drejtuesve kryesor të Çekës, duke cilësuar akuzat ndaj tyre të nxitura nga çarçe antishqiptare për të zbehur rolin lirimtar të Çekës në mbrojtje të popullsisë së gjenocidit serb. Në gjykatën e Hagës duhet të ishin përsekutorët e shqiptarëve, ata që zbatuan skemën e sfarosjes gjenocidit mizorin ndaj popullsisë pafajshme shqiptare në Kosovë. Sot në këtë ditë, më e rëndësishmja për Kosovën është të përulemi me respekt për gjithë ata burra e gra, për sakrificat e tyre sublime në qendresën heroike në Shekuj, luftuan për lirinë e Kosovës. Lavdit për jetshme luftarëve të lirisë. Rroft Kosova, Zoti e bekoft Kosovën dhe shqiptarët. Shëndetin e shoqatës sonë që do të kemi përshëndetjen nga ambasadori William Walker, i shefi i misionit të OSBE-s gjatë luftës në Kosovë, i pari diplomat që tronditi botën për masakrën në Reçak. Ambasadori William Walker is a veteran United States Foreign Service diplomat,
who serve as the US ambassador and as the head of the Kosovo verification mission. Ambassador Walker was appointed to head the Kosovo verification mission in 1999, following the Rečac massacre. On January 18, 1999, Yugoslavia government made him persona non grata. A week later, on intervention by European Council and Russian Federation, Prime Minister of Yugoslavia, Momir Bulatovic, froze the decision. The mission was discontinued following the end of the Kosovo War in June 1999. On November 24, 2008, he became honorary citizen of Republic of Albania. On January 15, 2009, on 10th anniversary of Rečac massacre, he was awarded the Golden Medal of Freedom by the President and Prime Minister of the Republic of Kosovo. Let's hear the Ambassador Walker, our hero of Kosovo. Merdita. Merdita, everyone. I want to thank everyone at Skanderbeg for inviting me today on the 13th anniversary of independence. I'd like to just tell you that 13 years ago, I was in the balcony of the parliament that you just showed President Fachi declaring independence. And after that very dramatic meeting, and everyone signed the Declaration of Independence, I went out into the streets of Pristina, and during the rest of the day, I went to many of the parts, many of the cities, many of the villages, to see how the Declaration of Independence was being celebrated. And I must say, it was being celebrated with great joy, with great exhilaration. Tens of thousands of people, hundreds of thousands of Kosovars were in the streets, filled with hope, filled with joy at that declaration. So here we are 13 years later. And I don't know if in Albanian you have a similar concept, but in English we have the concept at 13, a young person is entering their teenage years. That means that you are no longer a child, you are no longer an adult, you are just entering that period when the very most important decisions and activities in your life can take place. As a teenager with 13 years of age, you can forget the mistakes you made in those first 13 years. You can sort of forget that you have to listen to your parents all the time, and you have to make decisions for the future. That is what you do when you're a teenager. At least in my culture. You are no longer a child. You are no longer quite a totally adult person, but you're in that period in which your formation as an adult is very, very important. Over the past 20 years, but most importantly since independence, 13 years ago, I have been preaching a number of things to all my friends in Kosovo. First, I've been trying to teach or trying to explain that Kosovo really needs unity. It needs everyone to come together. I understand that when you have elections like you just had, that usually emphasizes the differences among you. But with the election over, with you forming a new government and going into a new period, and as I say, going into your post-teenage years, I think it is very important that the people of Kosovo come together and show the world what the people of Kosovo can do, that you are truly becoming a very adult nation. So I've been saying that for, as I say, 20 years, and certainly for the last 13 years. The other thing I've been preaching now for the last 13 years is that Kosovo needs new leadership.
Kosovo needs to bring along younger, better educated people who have more experience in the outside world. The leadership of the last 20 years has been mostly leaders who came out of the war, who were heroes in that war, and I understand why they were elected over and over again. But in this recent election, the people of Kosovo have obviously decided it's time to change and bring on new leadership, as I say, younger people with new thoughts. So I'm very, very pleased with that. I think when you enter that period of being a teenager and moving on to becoming an adult, you have to learn to put less reliance on what your parents have been telling you. In this case, for the last 20 years, the Kosovo leadership has paid a lot of attention to what they are being told by the international community. And I understand that. But I think it is now time for the people of Kosovo to spend less time listening to the advice, to the standards of the leadership from the outside international community than they have done over the past 20 years. It's time to have less reliance on that and more reliance on your own best judgment as to how Kosovo should proceed into the future. In the last 20 years, the last 13 years for sure, I have also been giving the advice to the leadership in Kosovo, also to the leadership in Albania, to the communities in Macedonia, Montenegro. I think it is time for the governments to rely less on only advice from the people living within those communities, those countries, but also put more emphasis on the advice you are getting from the diaspora. I have spent a lot of time in the last dozen years going from one diaspora community to another here in the United States, in Europe, very, very well-positioned people to give advice in the home countries. And I am hoping that with the new government coming in Kosovo, whoever they are, as I say, I'm expecting them to be younger leaders, more experienced in the outside world. I hope they will listen more to the diaspora. You can get very, very good advice from the diaspora. You already get the remittances, which is very important to the economy of the country. But I also think you need to get advice on all matters, not just on the economic side of things. So as this entering into your teenage years, as I say, I really hope that you know, you are going to make mistakes. There are going to be difficult days ahead. Right now, you're worried about the pandemic. You're worried about your economy. So mistakes will be made. But I am totally optimistic that over the next years of your teenage years, that things are going to get much better and that you are going to really meet the expectations that were created 13 years ago with the Declaration of Independence of the Republic of Kosovo. I am so proud of you. I am so proud of what you have done in the last 20 years. I am hoping that I will be even more proud when we see what the new government, what the new spirit of unity, which the new spirit that comes with youth and with new ideas makes the Republic of Kosovo really all that was expected when Declaration of Independence was declared 13 years ago. So I wish everyone in Kosovo, I wish everyone in the diaspora who wishes the best for Kosovo, I hope everyone stays safe. I hope everyone remains healthy.
And I hope as soon as this pandemic is over, I can travel to Kosovo and I can see my friends again and give them a really warm, personal thank you for all the pleasure you have given me over the last 13 years. And I hope we have many more years to go. Thank you very, very much for this invitation to speak to you. All the best. Thank you so much, Mr. Ambassador, for what you have done for Kosovo, the Albanian country, and the diaspora. Zoti Merlaçaj, nënkryetar I shoqatës shqiptaro-amerikane Skënder Bej. Mr. Ambassador, on behalf of my association Skënder Bej, I thank you so much for what you did for Kosovo people and for Albanian community in general. I thank you so much for joining us today, and in behalf of my association, I wish you the best, good health, and God bless you. Thank you very much. Dhe tani ambasadorit Walker do të kemi përshëndetjen nga një ambasador tjetër që është shumë krenari, nga ambasadori Frymëzim Isufaj, konsulli I përgjithshëm I Kosovës në New York. Ambasadori Isufaj është diplomat karriere nga Ministria e Jashtme e Kosovës. Ai është emëruar si konsulli I përgjithshëm I Kosovës këtu në New York dhe pikërisht në kryeqendrën e botës që tundet bota për Kosovën në vitin 2020. Më parë ka shërbyer si shef I misionit në Washington DC dhe Mr. Isufaj ka mbaruar për menaxhment dhe informatik në Universitetin e Prishtinës. Dhe njëkohësisht ka vazhduar studimet për master në Business Administration në Ljubljan. Tani para jush, konsulli I përgjithshëm I Kosovës, ambasador Frymëzim Isufaj. Faleminderit shumë për ftesën dhe mundësinë që t'ju drejtohem sot. Njëkohësisht, shfrytëzoj rastin t'ju uroj gjithëve 13 vjetorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës. I nderuar kryetar I shoqatës shqiptaro-amerikane, Skënder Bej, zoti Mark Çehaja. Dear Ambassador Walker, we are honored to have you with us today, not just today, but for all these years, and thank you so much for all your support over the years. Honorable Mr. Tubiolo, Zonja Zotrin, Vlezër dhe Motra, falënderit për organizimin e këtij aktiviteti transition për ndër të përgjetorit të 13 të Republikës, pavarësisë Republikës Kosovës. Sot, kur po takohemi për të festuar 13 vjetorin e pavarësisë së shtetit tonë, Republikës Kosovës, ne kujtojmë pashtu ditën e lindjes shtetit, por njëkohësisht I përkujtojmë dhe nderojmë gjithë ata që dhanë të mundur këtë ditë. Brezat e tërë, cilët punuan dhe ndërtuan misionin, vizionin e Kosovës së pavarë. Po shënojmë sot një ditë historike të një rrugtimit gjatë për ngritjet shtetit mbi ëndrën, synimin dhe punën e shumë gjeneratave vendit tonë dhe mbi kontributin dhe sakrificën sublime të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe gjithë qytetarëve të Kosovës që kontribuan për idealin e shtetit të lirë. Nuk është e lehtë sot për popullin tonë që të shënoj për vjetorin e pavarësisë mungesë atyre që krijuan dhe mbrojtën Kosova. Sot I kujtojmë po ashtu sfidat në cilat ballafaqohemi që t'i dëshmojmë botës se lufta dhe sakrifica jonë ishte e drejtë. Dhe kjo herët avon do të merë edhe vullën përfundimtarit drejtësis, se kjo sakrific ta qenë shërbim të liris, paqes dhe prosperitetit për gjithë popullin e Kosovës, pa dallim feje, pa dallim kombësie apo race. Në këtë përvjetor të 13 të pavarësisë Republikës Kosovës, ne shënojmë ngritjen dhe forcimin e miqësisë në gjithë ata, të cilët e ndihmuan lindjen e shtetit tonë të ri, Kosovës, dhe që hapën rrugën e perspektivës së re drejt një të ardhme më të sigurt dhe më të ndritur për gjithë ne. Dhe këtu padyshim, rol të rëndësishëm kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe diaspora jonë, e cila ishte dhe mbetet zëri më I fuqishëm që sensibilizoi çështjen e Kosovës dhe atë shqiptare në përgjithësi, duke forcuar lidhjet dhe duke krijuar aleat. Diaspora jonë SBA ishte dhe mbetet shtyllë kryesore e konsolidimit shtetit, si në planin ekonomiko-financiar,
dhe po ashtu edhe në planin ndërkombëtar të afirmimit vlerave tona kombëtare. Kosova, gjatë gjithë këtyre viteve, është ballafaquar dhe do të vazhdojë të përballet me pengesa të shumta, si të brendshme, ashtu edhe të jashtme. Mirëpo, me ndimin tuaj, ne kemi bërë një rrugë gjatë dhe kemi arritë suksese të pamohshme. Sot, ne i kujtojmë edhe të arriturat, siç janë medaljet në sport nga ana e sportistëve tanë, shpërblimet e artistëve tanë në art dhe kulturë, arritjet në shkencë dhe në inovacion nga shumë të rinj të Kosovës, cilat e bëjnë krenar çdo qytetar të Kosovës son të dashur. Të nderuar bashkëdhetar, Republika e Kosovës sot e feston 80 vjetorin e pavarësisë, e njohur nga 117 vendet botës, dhe është një faktor i paqes, i stabilitetit në rajon dhe në gjër. Në synimin e qartë të antarësimit në organizatën e Kombeve të Bashkuara, në NATO dhe në BE. Letë në shërbej këtë përvjetori 13 i pavarësisë si rikujtim, që vetëm bashkarisht mund të ecim në rrugën tonë drejt zhvillimit vendit dhe afirmimit shtetësisë së Republikës Kosovës. Unë shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj edhe njëherë për ftesën, ndihem shumë i nderuar që kisha rastin të flasët para jush, vazhdojni me aktivitetet tila dhe njëkohësisht ju uroj gjithve këtë ditë të rëndësishme të historisë tonë. Urime dhe gëzuar, e festofshim gjithmonë bashkuar. Adem Jashari, buri që lindi në ditën e flamurit dhe u bë flamuri lirisë. Zoti kishte planifikuar që në ditën tonë të shenjtë të flamurit të sillte ëngjëllin mbrojtës të trojeve tona etnike dhe e solli. Ai ishte Adem Jashari. Baba i tij dhe familja shtin pushk, kur në familjen e tyre erdhi djali. Gëzim më të madh nuk ishte. Ai erdhi në ditën e shenjtë të kombit. Baba i e uroi, u bë fshlis për atë dhe. Janë të rastësishme, por ja që më duhet të besojte mikstikja, tek legjendat e kombit tim se 28 nëntori është dita e flamurit, por është dhe dita e lindjes se një eroi. Është dhe dita publike e ushtrisë shqiptare të Kosovës më 28 nëntor 1997. Historitë manitëse të luftës së tij të jashtëzakonshme për Kosovën do të tregohen brez pas brezi. Historitë e tij do të jenë frymëzuese. Personalisht e vizitova Kosovën në vitin e lirisë, në korik të vitit 2008 dhe u pritëm nga presidenti par i Kosovës, zoti Fatmir Sejdiu, profesor doktor Fatmir Sejdiu. Vizita e parë ishte në kompleksin Adem Jashari. Unë jam rritur me jetën heroi Tasim Zeneli, i cili e derdhi gjakun në tokën e prindërve të mi, në arën e gjonajve, aty ku ra heroitisht duke luftuar kundër ushtrisë fashiste italiane. Naturisht, qëndrimi im tashmë para kompleksit Adem Jashari ishte e një gruaje të pjekur dhe ndjesit janë gati si në një të shmunduri me hone të zeza që pret të rëzohesh, por akoma jenë në tortur, në ajër, e parëzuar, e pakalur, ku she qindra vrima plumbash në mure, në pen, në furtë të bukës e kudo. O Zot, çpami heroike të shfaqet para syve, si lisi pa përkullur që ndron heroja Adem Jashari para shpisë ti në prekas, aty ku ra heroikisht, para saj pamje të pushton një ndjenjë si rallëherë, aty të përshëndet i erën dhe krenar, a i që i dha Kosovës 58 vetë nga familja e ti, lartë në kodër në një vijë ajrore, duke i pika ku kishin qëndruar serbët, ku qedra me 7 kokë, për të vëzhguar gjithë veprimet heroike të Jasharve, ndërsa përballë ishte bunkeri ku Adem Jashari ishte fshehur për vite me radhë nga shkjau. Duke u ngjitur në kështjellën e tyre, brenda ishte dhoma e shpuar nga plumbat, ku më parë mblidheshin komandantët e UÇK-s për organizimin e luftës kundër serbëve. Kjo legjendë e jashtëzakonshme një familje të tillë është e palexuar në ndonjë libër ose histori botërore, pasi aty ran heroikisht burra, gra dhe fëmijë duke luftuar kundër Hitlerit të Ballkanit Slobodan Milošević. Ai është si një ante dhe do të mbetet legjenda më rrallë në fondin e hartë të historisë kombëtare. Ai e sfidoi kuçedrën serbe me 7 kokë, sepse nuk i shkëputi lidhjet kurrë me atë dheun, me tokën e Drenicës, me tokën e kombit të tij. Ai vazhdon të marrë fuqi prej tokës. Kjo fuqi që merrte nga toka anteu i Kosovës, të kujtoni ideologun dhe profesorin mballë ndritur, Sami Frashrin,
i cili ka thënë, dashuria për Abdhe është topi që shkatron kalat më të forta dhe kalaja që mund t'ju qëndroj topave më të fort. A i kishtë ndërtuar kalan e ti si të krujës e Skënderbeut për t'i bërbal genocidit serb, por me dalim se ushtarët e Anteut të Ademja Sharit ishin familja e ti e madhe dhe pasaj Kosova. Me të drejt Berna Kushner, kry administratori i pari Kosovës, i njohur me historinë e jashtëzakonshme të Jasharve, ka thënë, nëse do të kishte çmim nobër të liris, familjes Jashari i takon të parës. Adem Jashari është strategi luftës eroike, ai nuk u dorëzua për balë makinës serbe, e cila ishte tejet e fygjëzuar në armatim ushtri, por motoja e këti heroi të rinjosur në gjak ishte, armët nuk i kemi marë që t'ja dorëzojmë armikut, por që ta luftojmë deri në fishekun e fundit. Në këtë sulm nga më barbarët në histori, i mbijetuan bashkimi djali Rifatit, i cili arriti t'i largoj rethimit, si dhe Besarda, vajza e Hamz, që pa tragedin me sy, si në veprat e Shakespeare-it. Unë jam e sigurt se Adem Jashari po t'ishte gjavë, do t'na thoshte të gjithve, ashtu si shkruan Euripidi. O kur mos u lodh për ndihmën që i jep Abdheut. Që në orë të hershme të mëngjesit të 5 marsit 98 në Prekas, u sulmua familja Jashari nga kriminelët Jugoslavë, që përbëheshin nga transportues të blinduar me rreth 7 deri 8000 trupa. Sulmi zgjati 3 ditë dhe 2 net, bombardimet për 36 orë i amundsuan policisë të hyjë në shtëpinë e Jasharve. Gjithsej 58 vrarë, 18 gra, 10 fëmijë në moshën 16 vjeçare, këti sulmi i mbijetoi vetëm Besiana Jashari, 11 vjeçe, ndërsa bashkimi djali Rifatit arriti t'i largojë rrethimit. Heroizmi i kësaj familje kombëtare do të dëgjohet dhe do të tregohet brez pas brezi, sidomos në ditën e shenjtë të flamurit, nga se Adem Jashari ishte buri që lindi në ditën e flamurit dhe u bë flamur i lirisë. Për heroizmin e Jasharve në këtë ditë pavarësisë së Kosovës, dashkam sonte të këndoj. Dashkam sonte ta trant botën, gricën e lotit, ta bikrua, për kombin të gre flamurin me Kosovën, mishe thua. Dhe tani për baljush, kemi një mik shumë të nderuar nga Kosova. Një mik që ka bërë një studim të jetë serios dhe a i do të flasi vetë. Është profesor Rustem Berisha nga PEA. Është në nderin tonë që kanë ardhur këtu. Vërtet pandemia është e të mershme dhe u shoftë së shpejti, por ka të mirën që në bashkon për para këti ekranit të qelqë në të gjitha trevat. Për baljush, profesor Rustem Berisha, i cili ka bërë një punë jashtëzakonisht të madhe dhe ka shkruajtur librin Genocidi Serb në Kosovë qysh prej shekullit 18. Faleminderit Rustem Berisha, le ta dëgjojmë. Përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit, përshëndetje për ambasadorin Walker, mikun ton të smuar dhe mikun ton të shajt, përshëndetje për ju gjithë dhe për kryetarin Marqe Hoja. Mendoj dhe gjykoj se historia jonë kombëtare është një histori e veçantë, po ashtu edhe identiteti kombëtar shqiptar është një identitet i veçantë, dhe kjo ndoshta është në thelbin edhe e është në nisë zanafilën e asaj çka ka përjetuar vërtet kombi shqiptar. Pra, jemi një komb me histori të lashtë, njëri ndër kombet më të vjetra, dhe po e theksoj, kjo është arsyeja, një nga arsyet kryesore për përjetimet e të kaluara së kombit shqiptar. Në historinë e njerëzimit është rast i veçantë ku një popull është ndesh, është përball me mbi dy shekuj programe gjenocidale dhe programe shfarose, mirë po për fat ka mbijetuar dhe sot pra e festojmë 13 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, pra shtetit e dytë shqiptar në Ballkan. Edhe pse ndoshta mund të mos jemi të kënaqur me kaluarën historike, prapse ne duhet jemi krenar me arritjet që i kemi si komb deri më sot. Gjithashtu mendoj se mërgata
shqiptare, kudo që është, po sidomos mërgata shqiptare në Amerikë, ka merita të jashtëzakonshme gjatë proceseve historike, po sidomos me rastin e shpallës e pavarësisë e Kosovës, ose me rastin e ngjarjeve që kanë prunë deri te pika kulmore shpallja pavarësisë e Kosovës. Mendoj që po të hymë në historinë e Balkanit dhe në historinë e kombit shqiptar, ne hasim me të vërteta të pa diskutushme, të pa diskutushme nga asnjë shkencë botnore, sepse jemi një komb që me të vërtet kemi gjatë historisë, kemi pagu një çmim të lartë për lirinë, jemi komb i veçantë në këtë drejtim, pasi asnjëherë në periudha historike nuk kemi qenë pushtus, por gjatë gjithë historisë jemi mbrojt, jemi popull pra autokton, edhe shkenca botnore e jep, sikur po e citoj, një rast shkenstari Robert Elsi, i tashin djerë, i cili thot, nuk ka asnjë dëshmi shkencore deri me sot, që mund të dëshmon që kombi shqiptar ka leviz apo ka arë nga një vend tjetër. Pra, jemi popull autokton. Dhe gjithë e kalumja historike në ka shku duke umbrojt. Po ashtu, shumë, kisha me thonë, nështë pak sot, deri me sot, i është donë hapsirë kohës e perandorisë osmane, pasi që jemi kombi i cili ka pagu çmimin më të lartë prej kombeve në Ballkanit gjatë periudhës e pushtimit osman. Ne jemi popull që kemi luftu vazhdimisht dhe çka është shumë e veçantë, edhe gjatë kohës e pushtimit e perandorisë osmane, ne jemi nënshtru gjenocidit të kolektiviteteve tjera, pasi që këta popull që në rrëtojnë nuk kanë identitet kombëtar. Është e njohur, është e dokumentuar në gjitha arkivat e Evropës, kur në vitet 1877-78 bëhet pastrimi etnik i trojeve shqiptare të rrethit të Nishit, edhe ato, për fatkes, ato troje, edhe sot janë të pushtuara nga Serbia. Po ashtu shumë rrallë, po potencohet. Është vendimi i asaj kohe, pra është vendimi i vitit 1878, vendim i marrën nga fuqit e asaj kohe të cilat e marrën vendimin që shqiptarët e kthehen në trojet e tyre në rrethinën e Nishit. Ket vendim e kanë nënshkruar fatkeqësisht edhe Serbia, e cila nuk e ka zbatuar deri më sot. Kur? Mirë po, fatkeqësia është, mendoj, se asnjë nga diplomatët tonë në trojezat me diplomatë evropian dhe botnor nuk e përmend një vendim të tillë, çka besoj se ky vendim duhet të ishte piknisja bisedimeve në çdo trojezë diplomatike e sidomos me në bisedimet me Serbinë. Do me thonë është një vendim që është nënshkru dhe është zotu vetë Serbia në vitin 1878 për këthimin e shqiptarve në trojet që i ka bo pastrim etnik, pra e ka zhvendos popullin me gjenocid dhe vetëm kjo hapsir përban rreth 21.000 km katror tokë trojet shqiptare të pushtuara që janë pra dy hapsira të Kosovës e sotme. Dhe fatkesisht kjo shumë rallë përmendet. Gjithashtu duhet me potencu vazhdimisht dhe shkenca jonë dhe historia jonë se ne edhe pse sot e festojmë 13 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, kemi ende trojet tona shqiptare që janë të pushtuara si në Macedoni, si në Maltezi, si pjesa e Çamrisë. Nëse ndonjëherë do të gjykohet edhe vlerësohet e drejta jonë historike, ose do të na jepet ajo që na takon, ne si kom duhet të shkojmë gradualisht drejt bashkimit kombëtar edhe ta kemi vendin ashtu që e meritojmë si komb që shkon edhe gjitha kombe tjera. Pra, shpresoj dhe mendoj që ardhmja jonë do të na afroj një zgjidhje drejt idealeve të shumë brezave, cilët janë fliju për me ardhë
edhe liria Kosovës, po edhe liria pjesëve tjera të kombit tonë. Edhe një herë, ju përshëndes dhe ju uroj gjithve për vjetorin e 18 të pavarësisë së Kosovës. Ju falënderit gjithve, suksese dhe jam jashtë i emocionuar edhe i befasuar me kontributin e shtetit dhe vullnetin e juaj. Ju përshëndes kryetarin dhe gjithve edhe një herë, urime. Ju falënderit. Faleminderit. Faleminderit Gustav. Vazdojmë programin ton me birin e liris, si që quaj gjithmonë në media dhe kudo, ushtarin e UÇK-s me pushk në dorë për pavarësin e Kosovës që ne e festojmë sot, me zotin Blerin Gjocaj, i cili do të referoj UÇK-ja e ka emrin liri, Blerin Gjocaj. Ndire të ju përshëndes, kryetor gjithantar së qocë, një përshëndetit veçant për ambasadorin Frymëzimi Sufaj, bashkëvendosin tim nga Uniku, me cilin krenohem si Unik si Kosovë Vllakomb. Dhe për më thëllë gjatër shumë, ju e dini që nga kuha kur Kosova u shkëput nga nëna vetë, Shqipëria, lindi një luftë çlirimtare, sepse asnjëherë edhe në kuha në Jugoslavisë, me plot guxim dhe drejt mund t'ju them se shqiptarët asnjëherë nuk e kanë pranuar Jugosllavinë. Gjithmonë kemi qenë të pushtuar. Këtë më së miri e dëshmojnë burgosjet e kopaskoshme, protestat, vrasjet. Jo rastisht ishin vetëm shqiptarët ata që u vrasin në armatën e Jugosllave. Shkoi ke ushtar dhe nuk u kthej kë. Domethënë është bën një luftë që nga shkputja ku Kosova ju shkput Shqipërisë. Që nga ajo ku një luftë ka ekzistuar gjithmonë. Dhe dëshmija ma kryesore ishte edhe ajo e drejtorit par politik të ushtrisë shqiptare Tadem Demacit, i cili bua një 3 dekada burg në tregjim, dhe kur polici serb hyri dhe arrestoi në zyrën e tij, i tha, më duhet të arrestoj se je dënuar në emër të popullit. Dhe basi Adem i përgjigjet me plot guxim dhe zërt të lartë, i thot, në emër të cilit popull më keni dënuar. Ju si që dini disa dhe mund të mos ta dinë, lufta nuk u ndez pse ne ndeshëm luftë, por kundrazit të kundërtën, lirin, jo luftën. Por u boi jetë e pamundshme. Ditë për ditë regjimi totalitar kriminal i Slobodan Miloševićit i gjithë Serbisë, jo vetëm i Miloševićit, por gjithë Serbisë. Edhe ne na mungonin gjanat më elementare, na almonin në përshkolla si nxënës, shkojshin për të mbajtur të mësimit e u duket në dërgojnë në spitale, përshka që në halmojshin, u fëtëshim klasë, u alavinoshim në për plaka, në për koridore. Ata bënin luftë edhe me ne si të minë, në shkollë, në rrugë, në martitanin, në tërtëranin. Bënin e braktisjet ndryshme, mes natë, uër teshmet më nxesit, dhe gjitha këto në dytërum të rokim armët, o vdekje, o liri. Dhe me të vërtet, emri UÇK dhe emri Liri lidhen fort me zvetin. Tani, si që përmand të dhujë më herët, ishte vrasja më mizore e një profesori në Laush, a nuk u vra për asnjë arsye tjetër, vetëm se edukoj kënë nxënësit e ti në frymën kombëtare, advëtare, u vra në njërën më mizore, më që njërzore, sa ju nxërën edhe sytë nga bollin. Dhe në plot drejt UÇK-ja me 28 nëndorë, pikrësht ditën e flamurit, dur për t'i tërguar atij regjimi kriminal që nga sot ky popull do ketë mbrojtje. Nga sot ky popull nuk do të jetë mshirë e gjenocidit dhe kriminalëve si deri sot. Dhe nga ajo ditë u zhvillua një luftë, edhe pse pa barabartë nënën ushtarake, po mund ta them me pabarabartë edhe nënën morale, se ne na mungoi kushtria, për nga armatimi Serbia ishte më fort, po nga ana morale me vlet të drejtë mund ta them se ishim më të fortë ne, se ne luftonim në tokën tonë. Edhe sa të kësaj dite e kem në Kosovë pamvarë, po prapë ju them që lufta nuk ka mbaruar, lufta vazhdon. Lufta mbaron vetëm kur unë të dal para jush me këtë flamur. Mos kem nevojë ti kem dy flamura. Se un kam dy dorë, kam dy krah, po kokë kam vetëm ne. Dhe
Ju përshëndes, ju përgëzoj. Shpresoj që edhe ata njerëz që sot janë në për gjykata dënuan në emër të krimeve, ata janë çlirimtar. Liria ka emër dhe askush kur nuk ka mujtë të përshtroj, as nuk do mund të përshtroj. Ju përshëndes, urim e pavarësia Kosovës dhe dëshëroj shpejt bashkohem qështu e të festojmë bashkimin kombëtar. Ta kem vetëm një republikë, vetëm një shtetë, një kombë, si qemi. Përshëndetje. Faleminderit, Blerim Gjosaj. E vazhdojmë programin me një kumtes mjaftërëndësishme nga doktore Manjola Duli, e cila do të mbaj kumtesën në roli unikut në Kosovë, detyrat dhe misioni ti. Është në nderin tonë që doktore Manjola Duli është antare e Shoqatës Shqiptaro-Amerikane Skënderbej dhe sjell një përvojë shumë të vyer për para nesh. Manjola Duli. I nderuar zoti Mark Shaja, kryetari i Shoqatës Shqiptare Albania Skënderbej. I nderuar zoti Frymëzimi Sufaj, konsulli i përgjithshëm i Kosovës. Të nderuar studues, organizator të kësaj konference, përfaqësues të rëndësishëm kombit shqiptar në diasporë, Kozeta dhe Qermal Zylaj. Ju faleminderit shumë për të gjithë angazhim të shkëlqyer. Kjo është një konferencë e cila tashmë është një konferencë digjitale. Ne kemi filluar që dje me fëmijët e shkollës Alba Life dhe po vazhdojmë edhe sot. Zonja dhe zotrinj, së pari dua ta filloj me një urim, gëzuar ëndrrën e lirisë në realitet Kosovë. Ditët që dje, 1999, ku lufta na solli bashkë, në një rrugëtim jete që atëherë mendonim si pavarësi. E ndërsa historia rjet, urojmë që më vetësia të një duke filluar me përgjegjësinë tek vetja jonë. Unë do të ndalem sot në një moment shumë të rëndësishëm për Kosovën, por nisur dhe nga eksperienca personale në vitet 99 në Kosovë me organizatat e kombeve të bashkuara. Sot ne do flasim për rolin e UNMIK-ut si një misioni për përkohshëm administrativ i Kosovës në periudhën qershor 99-qershor 2008. Ashtu siç dihet, ky mision u mbështet në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit e draftuar nga GTETA, e cila paraqiste një rast të veçantë të ndërhyrjes nga jashtë. Në këtë rezolut përfshihej zbarkimi në Kosovë i një prezence civile dhe ushtarake nën mandatin e OKB-s. Rezoluta në atë kohë erdhi si pasojë dështimit të bashkësisë ndërkombëtare për t'i dhënë një zgjidhje të qëndrueshme konfliktit ndërmjet Republikës Federale të Ish Jugosllavisë dhe Kosovës, rreth statusit politik të Kosovës në atë kohë. Rezoluta 1244 de jure respektonte integritetin territorial dhe sovranitetin Republikës Federale të Ish Jugosllavisë, duke përfshirë dhe Kosovën. Mirë po, de facto, ajo nuk mund të ushtronte autoritetin e saj mbi Kosovën. Rezoluta legjitimoi ndërhyrjen ushtarake të NATO-s dhe hodhi bazat për themelimin e një administrate të përkohshme ndërkombëtare, në të cilët njerëzit të gëzonin një autonomi substanciale dhe vetëqeverisje. Ky mision duhet të siguronte në atë kohë një administratë kalimtare, të mbikëqyrte dhe të ndërtonte institucionet vendore. Gjithashtu, të transferonte të gjitha kompetencat tek institucionet, pasi të arrije një marrëveshje për statusin e Kosovës në atë kohë. Parimi themelor mbi të cilat u bazua UNMIK-u ishte demokracia, por që të kemi demokraci, kush kryesor ishte paqja. Gjatë periudhës 99-2008, Kosova duhet kalonte në tre faza të rëndësishme të shtetë formimit. E para ishte rindërtimi pas konfliktit, ku autoritetet shtetërore ishin kolapsuar tërsish dhe çdo gjë do të ngrihej nga zero. Faza e dytë ishte krijimi vetë qëndrueshmërisë të institucioneve, që të mbijetonin pasi të largoheshin ndërkombëtarët. Dhe faza e tretë ishte përforcimi i shtetit. Ktu lind një pyetje shumë e rëndësishme, që shpeshherë ne diskutojmë dhe brenda organizatës tonë. Mirë po, a ishte i vetëm qëllimi i instalimit të demokracisë në Kosovë objekti i misionit të UNMIK-ut? A ishte vetëm ky qëllim? Ka një sër faktesh, dhe një prej tyre është që një nga objektivat e UNMIK-ut ka qenë pikërisht demokratizimi i shoqërisë së Kosovës, ku procesi do të fokusohej në ndërtimin e institucioneve demokratike, mbajtjen e zgjedhjeve dhe krijimin e gjyqësorit të pavarur. Pra, në këtë rast, misioni ka qenë përtej paqëruajtjes, por ka qenë në një menaxhim të një situate post-konfliktuale,
dhe ndërtim të institucioneve demokratike të cilat do të kontribuojnë në paqen jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë rajonin. Puna e Umnikut gjatë kësaj kohe pati tre dilema kryesore të cilat u zgjodhën u zgjidhën pjesërisht. Dilema e parë ishte legjitimiteti. Dilema e dytë ishte dilema e sigurisë dhe dilema e tretë ishte dilema e strategjisë dalse. Dilemën e parë Umniku e zgjidhi nëpërmjet krijimit të një mekanizmi konsultues kur merrnin pjesë përfaqësues politik të qeverisë së përkohshme të Hashim Thaçit dhe shoqëria civile. Qëllimi Umniku në këtë kohë ka qenë përfaqësimi dhe përfshirja të gjithë faktorëve politik, si brenda në Kosovë ashtu dhe jashtë Kosovës, për të patur një unanimitet dhe një parim nga gjitha palët. Më pas, siç dihet, zoti Bernard Kushner krijoi Këshillin Tranzitor të Kosovës si një mekanizëm që riste bashkëpunimin ndërmjet Umnikut dhe popullit të Kosovës. Administrata civile e Umnikut u ndërtua mbi bazën e departamenteve, të cilat do të shërbenin si një bërthamë e institucioneve vendore, të cilat do ndërtoheshin më vonë në Kosovë. Këto institucione, këto struktura u krijuan me qëllim që mos kishte një përplasje me qeverinë e përkohshme që u gjetë në Kosovë. Strukturat e qeverisë të përkohshme, si dhe kryetarët e komunave, duhet të integroheshin të gjithë në mënyrë progresive brenda strukturave të krijuara. Umniku në këtë kohë themeloi institucione si sistemi i doganave, autoritetin qendror fiskal, autoritetin bankar, komisionin qendror të zgjedhjeve, institucionet e fushës drejtësisë, të cilat janë dhe sot. Umniku pati një rol vendimtar dhe në dizenjimin e sistemit zgjedhor, duke zgjedhur sistemin proporcional në vend të sistemit majoritar. Partitë politike kishin interesa të ndryshme, po LDK-ja në atë kohë mbështeste e sistemin majoritar, ndërsa LDK-ja sistemin e përzier. Umnik në mënyrë të moderuar ndikoi dhe në formësimin e skenës politike në Kosovë. Ndërkohëtarët zhvilluan bisedime me zotin Ramush Haradinaj, si një nga ish komandantët më me zot të luftës, për krijimin e një subjekti tjetër, siç ishte AAK-ja, përveç LDK-s dhe PDK-s. Por UÇK-ja në këtë rast ishte një faktor shumë i rëndësishëm, e cila ishte një faktor kyç dhe në negociatat e zhvilluar në Rambuje. Gjatë mandatit të Umnikut në Kosovë u zhvilluan 5 zgjedhje lokale dhe parlamentare. Umnik dhe OCB-ja ishin organizatorë të 3 palëzgjedhjeve. Por dhe në zgjedhjet e tjera kanë patur një rol shumë të rëndësishëm në udhëheqjen e procesit, vëzhgimin e numrimit të votave të tjerë. Ky mision i Umnikut përfundoi me hyrjen në fuqi të Kushtetutës Republikës Kosovës në qershor të 2008-s, duke thënë që kjo ishte një fazë e zgjatur e administrimit ndërkombëtar, por përgjithsisht ka ndikuar pozitivisht në gjithë demokratizimin e proceseve në Kosovë. Ju faleminderit. Faleminderit doktore Duri. Sot midis nesh kemi dhe avokatin James Mandel, që përgatiti dokumentacionin e shoqatës për Departamentin e Shtetit të New Yorkut, i cili e njohu ligjërisht. Thank you so much, Mr. Mandel, for what you have done for our organization. Let's hear Mr. James Mandel. I'm happy to do whatever I can to help. Recently, everything seems to be in order, and there has been very little call for my services, but I'm always available. Mark knows where to find me. I can't hide from him. And I'm happy that you invited me to this event. I think I actually have a mutual acquaintance with Ambassador Walker. Somebody I know who's an American diplomat was actually serving in Belgrade at the end, around 1999, when Mr. Walker was looking into the war crimes in that area. So it does have some special meaning for me, and thank you for inviting me. Thank you so much. E vazhdojmë programin me kumtesë nga Zoti Sab Gashi, Washington, i cili ka një aktivitet shumë të zjartë, patriotik, shumë i aktivizuar për çështjen e Kosovës dhe çështjen kombëtare. Le ta dëgjojmë Zotin Sab Gashi me kumtesën Roli i diasporës në pavarësinë e Kosovës. Faleminderit Sonia Kozeta Zilla. Faleminderit ambasadorit William Walker. Faleminderit ambasadorit që kemi në New York.
Zotin Frymëzim dhe Jusufa, e përshëndes nga zemra pse si mi po për një kohë, po aktivitetet nuk më ngojnë. Falënderit Zotin që hajtë. Kalimit u parë. E shoqatës Skënderbeu të kemi edhe këtë komunikim në këtë ditë sotit që pranimi fizik është pak sa më i largët, por ja që ka dhënë Zoti, kjo mund të bëjmë virtual edhe takimin, edhe më afër, edhe të ndajmë dhimbjen, por besa edhe gëzimet, si që kemë festën e 13 të pavarësisë dytë shtetit shqiptar. Fal gjaku dhe të shmurve, fal gjithë ata që më angazhun, edhe me push në krah, por edhe me laps, liria në erdhë, ne sot pegzojmë. Unë e këmë shkru një komtes, dhe ta lexojmë, mos t'ja markohen, kërkoj folje, e tani ju mundi të vazhdani, shumë falënderit. Përshëndetje nga unë Sabedin Gashi, nën kryetari i shoqatës Shqiponia Lirë, mirëdita diasporë e nderuar, adheu i dashur, dhe ju teleshikusit e radios dhe më falni të televizionit Alba Live. Jam krenor se jam një mërgat aqe modhe si së është Omega dhe Gama mërgata shqiptare amerikane që fillon nga i modhe i fan nulli i cili 1905 e përmoj shoqatën Votra. Pastaj pandërprej për kauzën e kumbit. Pastaj vjen një stratege që pak flitet për të është një motër shqiptare që arriti, u shurrit dhe u shkollu në Amerikë dhe murë pjesë në mbledhje në Varsaj 1919 është Parashevi Qyriazi. Tani e kemi edhe faj Konicën, ambasadorin e kumbit shqiptar. E kështu me radhe kemi Gjodio e Gordin, e kemi ambasadorin William Walker, gjithë këta senator, kongresmen, me radhe që mështi përmenit gjithë mështi amarkohen, sidomos është edhe presidenti i tanishëm Joe Biden, i cili me punën dhe kontributin e tij ka qenë për blokit shqiptar amerikan, e ka vizitu Kosovën, e ka vizitu edhe shtetin Home, kështu që do zotin aprin e mora, të jemi sa më hapër, sa më të bashkum, që pëse dojmë të shohëm në ecë shtetit, se unë po thëmë shtetit, se ne jemi një popull, po i kemi dy shtetet, në ecën për para, atë ku duhet, ku e kemë ondrën, ku mërgata në Amerikë është e bashkume, nuk në ndojnë kufi, nuk ka lidhje nga vinë dhe ku jemi. Pra dhe për fund, një faleminderim i veçantë për Zotin Qehaja, që na i boni të mundshme mes shoqatës Skënderbeu, të jemi në komunikim dhe të urojmë 13 vjetorin e pavarësisë të shtetit më të ri në Evropë, do Zoti na prinë mora, ecëm para me dhe që i patëm dhe të vetisohen politikan, tullën, bisedojnë për qashtje të dhejot, e të bënë gjithë një. Urime, pavarësia Kosove, i gëzëfsh edhe shumë tjera. Faleminderit gjithëve, ju përshëndes nga zemra. Shumë faleminderit, Zoti Gashi, për kontributin tuaj, kaq të vyer dhe ne gjithmonë ju shpreh mirënjohjen dhe do të punojmë akoma së bashku derisa të kemi frymë. Do të sjellim tani pran jush kumtesën nga Zoti Faton Zogani, antar i kryesisë së shoqatës me një kontribut shumë të vyer, dhe kumtesa e tij do të jetë në titullin Marrëdhëniet diplomatike midis Izraelit dhe Kosovës. Augur i mirë për ndërkombëtarizimin e saj. Le ta dëgjojmë. Pjesëmarrës të nderuar, ju përshëndes dhe njëherit ju uroj gjithë të mirat. Duke filluar, para se me filluar, vetëm ndesa një koreksi teknike, mbi emri emër Zogjoni, për unë jam Fatën Zogjoni dhe ju urojmë mbi se ardhje në këtë konferencë. Duhet ju përshëndes të gjithëve, posaçërisht të nëzullin në përgjithësim në Kosovë, për Kosovë, këtu në shtetë një jurë këtë zotri, Frymëzim e Jusufajn,
cilën po kam rasën tash e bërë, por po shpresoj që në do të jetë ky takimi i fundit. Pra, si që cegu Zoja Kozeta, tema për cilën unë jam përcaktuar është marrëdhënia diplomatike mes Izrael dhe Kosovës, ugur i mirë për ndërkombëtarizimin e saj. Unë do të përpiqem të përshkruaj këtë takim, këtë fjalim me disa slajde që kom përgatitur. Ju lutem nëse arrini ose sheni ndonjë gabim, kërkoj falje. Pra, para se me arrit deri te ajo që dua të kthem, dëshoj të hynë në kronologji të shkurt sa i përket dy popujve, shteteve, për të cilat po flasim dhe fatin e tyre që në një apo tjetër mënyrë e kanë pasur të për... Ku e cika më lartë se këta popuj e këto shtete kanë një fat në një të përbash në një mënyrë apo në tjetër. Fakte kemi mjaft në për arkivat të ndryshme si ato vendore edhe ato ndërkombëtare, me cilat faktuat shprëngulja, tortura, masakra, të mënyrat të ndryshme të aplikuar të këta dy popuj me një histori, tradit dhe kultur të lashtë. Shqiptarët të Kosovës dhe hebrejnjët i rezistuan kohërave edhe pse paguan fatura të larta për gjatë historisë. Dhe dua të ndaloj vetëm në një periudhë kohore, pra lufta e dytë botërore. Edhe arsye pse e përthëm është kjo, sepse ky është edhe një egzodi i fundit dhe i popullit hebrej dhe një herë tragedia më madhe në seri në shekullin 20 që njëhet si Holokausti. Pra edhe një tragedi për këtë popull që akoma sot dhe kësaj dite është e freskët për ata që kanë mbijetuar e disa prej tyre janë akoma në jetë. Stefani Bolzen është gazetar edhe korrespondente për një gazetë shumë të njohur gjermane edhe botërore Allgemeine Zeitung, ku në një artikull të saj të shuar me 27 janar të vitit 2019, titulli citoni, Besa i shpëtoi hebrejin nga vdekja e sigurt, e përshkru një epizod të një personajë të një vazhe që quët Trude. Duke falendëru thënjës tonë se shtëpia i përket Zotit dhe mysafirit njërit edhe kodit Besa Shqiptare, Trude si që përshkru në gazetarja, citoj, do të duheshin 3 muaj që Trude dhe nëna saj të merrin 2 viza. Në Jugoslavinë e vitit 1938, vazhdon Trude, autoritetet ishin shumë antisemite, ne kishim atë të madhen jë në pasaport dhe kjo duke si kur vullës të fatin tonë. Babai bjen në burg për kosisht, në nara në depresion të thellë dhe mbajt e vetën me mendime vetvrase. Pa prit mas unë isha krye familjari vazhdon Trude, shkova nga konzulata në konzulat, sepse ata donin të na kthenin në Vjenë dhe kjo do të thoshte një kamp për qëndrimi, derisa dikush i dha asoj informacion për Shqipërinë, një vend për të cilin Trude nuk ishte dëgjuar kur më parë, mbaron citati. Kosova dhe fati shqiptarve, edhe këtu duhet të ndalaj vetëm në një nga përjetimet më të rënda që ne i prejtuam se fundi, e që janë një prej tragedive që ka prejtuar popullin ynë në fund vitit 90. Tani qënë dhe familja ime dhe shumë familje tjera shqiptare, në tokat e Kosovës jemi dëshmitar të asaj përndjekje, torture, masakre, dënimi dhe deportimi, na jep të drejtën të dashur pjesëmarrës të them dhe të konstatoj që atë që cika dhe më lartë se shqiptarët dhe hebrejnët kanë një të përbashkët të kaluar dhe të afërt. Por të dy popujt që ndruan, rezistuan dhe më në fund ja dolen që të jenë secilin në tokën e tyre. Pra, Izraeli i pavarësuat me 14 maj 1928 nga Britania Madhe dhe me datën 11 maj të vitit 1929 bëhet antar i Kombeve të Bashkuara. Izraeli është demokraci parlamentare që ndodhet në lindjen e mesme dhe i përcaktuar si shtet hebrej dhe demokratik. Shumica e banorëve janë hebrej, por ka edhe minoritet të madh arab, musliman dhe grupe minoritare të tjera. Ndërsa Kosova shpallë pavarësinë nga Serbia me 17 shkurt të vitit 2008. Së këndemi me dimën e mesvetan ndërkombëtar dhe shtetit me këtu Kosovës që është Amerika, arrijet një marveshje këtu në shtëpinë e bardhë që Kosova dhe Izraeli ta njohin njëri tjetën si dy shtete të pavarura, demokratike dhe të akordohen që të njëjtit t'i hapin edhe ambasadat.
Të ndëruar pjesëmarrës, krejt kjo e merr epilogun përfundimtar me dy shkurt të këtij viti që sapo filluam, dhe dy shtetet në mënyrë virtuale nënshkruajnë marrëveshjen historike të njohësit bilaterale. Çfarë mrekullie. Duke mos dashur t'i marr kohë më shumë, të dashur të pranishëm, uroj që me këtë njohin nga Izraeli, të kemi edhe një zë të fuqishëm lëbuz në botë nga shteti Izraelit në mënyrë që ne në një të armë të afërt, edhe Kosova të ketë ulsen e vetë pranë Kombeve të Bashkuara dhe pranë popujve që e kanë njohur Kosovën dhe e njohin historinë e Kosovës, i cili nuk ka qenë kurrë pa njohur për botën. Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft Amerikën. Ju faleminderit. Ju faleminderit Zoti Zogeni. Kënurime. Vazhdojmë programin me artistët e mirë njohur, Zotin Shaban Lajçi dhe Tom Gjergji, të cilët do të interpretojnë pjesë të ndryshme në nderim të pavarësisë së Kosovës. Artistët Lajçi dhe Gjergji, pranë jush. Urime Kosovë 13 vjetorin, festosh gjerë në bashkimin e të gjitha trojeve. Miq të ndëruar, ju uroj 13 vjetorin në shpalljes pavarësisë së Kosovës dhe ju përshëndes me zemër të gjithve emër për emër. Sa vargje thura e këngë këndova për ty, moj nënë Shqipëri. E unë mërgjimtari ytë nuk e ndala këngën kur as për ty i Kosovë, edhe pse i me ishte ndaluar. Kosovë, edhe sa gjak duhet derë, edhe sa lot duhet rjedhë, edhe sa dhembjen duhet ngjirë, valë kjo tokë quhet tokë gjaku, loti e dhembjesh, kur se deshti Kosova erë në gjakut, por që ti bësh armikut që vjen në derë të prakut, ta shkel fushën me ato të abore, e ti ngrit qadrat mbi të shejta dvore, ta mërë bukën e ta shkel krypen, pas ta i ta mbyll gojen dhe ta shuan dritën. Sa armiq kaluan shumë janë memër, por as një armik jo nuk pati zemër, dhe qëndroj për gjithmonë e këto troje zjarri, ku frimon e gjakoset prore shqiptari. Edhe hyrë në duelen në gërrela të përflakura, me faqe të zezë e roba të përgjakura. Edhe ne me radhë në gjakosen, por në forcuam dhe kur nuk në sosen, sepse në luftë dhe në dërfurtuna gjithmonë këto troje në bushur me burra. Me burat të besës e trimat të mejdanit, që në trojet veta i ban bal dushmanit, e në trojet huja kur spatën lakmi, veç atje ku shqipja bive u i e bëgji. Veç atje ku krojet akull në shtekt balit, i bjenda shamiri, ja shuen etjir shtektarit. Ja freskojnë balin edhe zemër në mikut, e në fyt për herë i mbesin armikut. Këto troje u pushtuan, e ti Kosovë u shlirove, por nuk mbetë kur patrimat historis e as pa plamur. Ju përshëndes edhe një herë dhe nuk dua t'i mbetem borgj një autorit, një miku tim, i cili para masë 25 vitësh i ka thur këto vargje që besoj se janë aktuale. Respekt dhe urime 13 vjetorin miq të mirë. Faleminderit Zoti Lajçi. Faleminderit, shumë urime. Tom Gjergji. Përshëndetje të gjithëve, gëzuar festën e pavarësisë Kosovës. O, më i Kosovë, o djepi trimnis, sa fort kanë lodhë hordhit e Serbis. Brez pas brezi djegur me barot, e tokën plam për plam, tu e la me lotë. Nga shekullin në shekull lufta nuk të nda, mbi 100 vjetë të upre me serb e me shkja. Eu, drenica, drenica, ushtoj fort ato vite, juniku e qiqavica, prekazje e leqaku, ku deri në gju vajti gjaku. E krismat e dhimjet ushtuan deri lartë në malet e sharit, se masakrat ishin më të tegra se dikur ato të tivarit, e ta në Kosova u këthujen në vranin, e u këthujen në vranin, si shpat vujt në ato vite shqiptari, e në Oso Kuk, u këthuje komandant
Adem Jashari, e bac Ademit e UÇK-s, ju bashkuan qindra e mira djem të Kosovës dhe të gjithë trojve shqiptare. Ju bashkuan luftarët e Koshares, tre vlezrit, Shpen Gjoqaj, Qerim Gjoqaj e Berim Gjoqaj. Ju bashkuan djem të batalionit të Atlantikut, Ganishehu, Adrian Graqevsi, Gjon Lulgjuraj, Uk Lushi, ju bashkua studentja kosovare Linda Muriqi, në atë kohë vetëm 16 vjeçare. Ju bashkua në artistët Besim Muriqi e Nexhat Ymeri, e bashkë me ta, tre dëshmorët, vlezrit Bytyqi, djem me origjinë prej Prizrenit, që i thanë Kosovës dhe i thanë Evropës, Evropë luaj prej venit, se shifë se gjëbohet në troje tona, se mjaftë në rubrika nejtë Kosova. Yllja Groni e Mehmeti, të tre bashkë shkojnë prej Kurbeti, e luftu në malet e Pashtrikut, bashkë me djemët e Atlantikut. E si stuhia luftu në të bura, gjokset në gjesh me dy flamura. Dhe të gjithë këta që përmendën, u betuen të tanë mbi flamurë, me luftu e për Kosovë, ja sot o ja kur. E sot, sot gëzohu Kosovë, gëzohu Kosovë se në këtë tokë që kanë dërë gjakën nga e moshurit dhe të këmija, busë që është liria, e të gjithat mira tash do të vinë, sa së kusht nuk më të ndalë të ty pavarësin. Si dikur nga dhe gjëlluri e plaku i Vlorës, me 17 shkurt u ngrit flamuri, e valoj në çdo derë të Kosovës, se mjaftë ndër dekada këmë të i pritë për me ardhë Kosovë kjo ditë. E pra bashkë sinonë kërë për e të fminë, e kemë pritë në pavarësinë. Tu pas shpresë të Amerika kërë e kështila e globit, që prape që i zonin si në kotë Clintonit e i tharusit, stop Rusi, Moskovja e vjetër, se Kosova është vetë zotë e askush tjetër. Dhe me unë gjallë prapë carë Lazari, me shu e Tito për Slobodani, ju Kosovën ma pengë nuk mund të mbani. Ju mund vendosni atje në Karpate, në Qeqenia, në malet e Qeqenis, e jo në Kosovën e Dardanis, që është zemra e Shqiptaris. E tash gëzon e tanë Shqiptaria me lotë gëzimin në sy, se amaneti për Kosovën, o bacë, u kry. Hej, Amerikë, kry kështile e botës, që në gjyrë të rejk edhe në epokës, 50 yjet që kënë flamur, janë barot për shdo diktaturë. Dikur të rriste e gjithë Kosova me një za, rofsh Clinton se na ke dalë vla. E sot thret kreç Shqiptaria votër për votër, Amerikë na ke dalë motër. Na ke dalë motër që në kohë të Wilsonit, në kohë të George Bushve e në kohë të Clintonit, në kohë të Tom Landosit, Joseph Dugardit e të Babdollit, në kohë të Eliot Englit e të William Walkerit, e të miqve të tjerë, generalit Clark dhe kryeministrit të Anglisë Tony Blair, që në kanë dalë vlazën e miqë me nderë. Por me bindje dhe me shpresë, i bëjmë lutje për sëri Amerikës dhe presidentit nderuar Joe Biden, që ta shënë si dikur dhe njëherë zonin, që më të përkombinton të ndryshën politikat me Evropën dhe me Balkanin, që dhe për Kosovën e Shqipërinë të vinë ditë të barda e që të barazoni me Evropën e qytetruar e në të gjithë botën të nanigjohet fjala. Pra, ta shënë zonin e inshallah shpejt do të vinë dita e madhe për me bashku e krejt trojët shqiptare. E ti bashkrim trojët e liris, prej ku i thonë molla e kuqe, e derin në prevez të qamris. Lavdi, lavdi ditës flamurit, lavdi kombit shqiptarë. Ju falemderit gjithë. Falemderit artistët Laçi dhe Gjergji, shumë urime.
Le ta mbyllim programin me përshëndetje nga grupi Treva e Shkodrës me udhëheqës artistik, zotin Fran Kodra. Një përshëndetje veçantë nga grupi Treva, nëpërmes valve të televizionit Alba në Amerikë, urojmë kosovarët për ditën e pavarësisë dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë, vit i mirë dhe i mirë. Programin duke i uruar gëzuar ditën e pavarësisë së Kosovës dhe roft Shqipëria etnike.